Forcat ajrore, ato toksore dhe detare u bashkuan në stërvitin e përvitshme në poligonin e qitjes në rreth gredh të Kavajës. 570 forca ushtarake nga Tirana, Shkodra, Kuksi, Vlora, Korça, Gjirokastra, Durrësi dhe Kuçova demonstruan me anë të veprimeve luftarake në ajër dhe tokë aftësinë e tyre. Presidenti i Republikës Alfred Mojsiu, njëherësh edhe komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, ndoqi së bashku me ministrin e mbrojtjes Pantelim Majko dhe drejtues të lartë të ushtrisë manovrat e forcave pjesëmarrëse në stërvitje. Ajo ishte konceptuar në formën e një sulmi ajror i cili merrte kundërpërgjigje me artileri dhe armë luftarake nga toka. Sipas specialistëve ushtarak, kombinimi veprimeve praktike të përdorimit të raketave dhe artilerisë kundërajrore me fluturimet reale të aviacionit krijon kushte të përafërta me një goditje të vërtet ajrore. Në këtë mënyrë testohet aftësia vepruese e reparteve të mbrojtjes ajrore. Në këto veprime u angazhuan gjithsej 13 bateri kundërajrore të përmasave të ndryshme, 2 kompani të raketave kundërajrore portative dhe 3 aeroplan MiG-19 dhe 21. Qitja luftarake ku angazhua aviacioni luftarak vetë për rreth 2 orë. Në përfundim të tij, forcat pjesëmarrëse morën urimin e presidentit të Republikës Alfred Mojsiu për një përgatitje të nivelit të lartë. Ushtar, në oficer dhe oficer, me rastit e përfundimin e sukses të qitët, me armët ajrore, juroj! Ushtria jonë është në praktikë një reformën të madhe të një, cilën si kurse mund t'jeni vend, jeni nga shtypi dhe nga mediat televizive, dje në këshillin e sigurimit kombëtar, u diskutua me hollësi kjo. Dhe të gjithë anëtarët e këshillit të sigurimit kombëtar, me ndjenjë të lartë përgjegjësie dhe me interesim shumë të madh, diskutuan se si kjo reformë të bëhet më mirë në mënyrë që Shqipëria të arrijë standardet e duhura për ndarësim në strukturat euroatlantike. Komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura Mojsiu pati edhe biseda të shkurtra me ushtarët që morën pjesë në këtë stërvitje dhe u njoh me problemet e tyre. Në përfundim, presidenti dhe ministri i mbrojtjes vizituan midiset e poligonit, ku është vendosur një numër i konsiderueshëm i artilerisë ajrore.